Njohësi i çështjeve të sigurisë Agim Musliu ka thënë se përmbyllja e vizitës së shefit të CIA-s William Burns në Kosovë tregon qartë se Kosova është partner e pazëvendësueshme SBA-s, jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, por edhe më gjerë. Për Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë, Musliu ka thënë se CIA pothuajse e ka rritur në duart e veta. Përveç AKI-s, i gjithë komuniteti inteligjente të Kosovës dhe policia dhe FSK ka marrë praktikat më të mira në luftën e përditshme me sfidat. Sfida e dy dekadave të fundit ka qenë të përbashkëta me gjithë perëndimin, fillimisht me organizatorët terroristë të lindjes së mesme, e tash një dekadë e keqja e madhe e botës moderne, Vladimir Putin dhe aleatët e tij. Kosova është aleat i palëkundur i SBA-s. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tregon se sa populist është pothuajse me çdo deklaratë që bën dhe se nuk ka absolutisht asnjë temë që nuk mund ta përdor për t'i bërë lajka popullit të Serbisë apo për ta bërë për vete, dikë që gjoja është gati të bëjë sakrifica për të, vendin dhe popullin e tij. Aktualisht në Serbi po zhvillohen pothuajse çdo ditë protesta kundër minjerave të litiumit, pasi siç pretendojnë kundërshtarët, kjo do të shkatërronte përgjithmonë jetën e njerëzve që jetojnë në zonën ku është planifikuar nxjerrja e minjerave. Më në fund u lindi ideja për ta bërë atë që kam folur për një kohë të gjatë, që është të më vrasin mua, sepse vetëm kështu mund të marrin pushtetin, tha Vučić, me një ton pothuajse dramatik para kamerës në videon që ka postuar në profilin e tij në Instagram.